Përshëndetje dhe gjithëve dhe mirë se vini te kjo video e re. Sot jemi duke luajtur Climb for Lucky Block, është një lojë super e bukur dhe unë kam vetëm një celestial dhe të tjerat i kam të gjitha secret. Për eventin e Cyberotit e kam luajtur, e kam bërë video YouTube-i, por më është bërë një glitch dhe më është fshirë nga telefoni dhe nuk më është dërguar në YouTube. Për t'ja u treguar se çfarë më ra, më ra një brainrot i ri, te Lucky Blockat e ri 60 milion, dhe një brainrot e Fuzi 20 milion. Këta ishin e brainrotat që më ranë, kur të vje eventi e kaluar, shpresoj që mos na ndodhi ky glitchi. Tani do vemi, do shohim për sa minuta del Celestial Lucky Block. Del për 8 minuta. Tani do shkojmë marrim në një brainrot, në një Lucky Block Secret, po me event. Pastaj do marrim dhe Celestial Lucky Block. Është kjo admin panel këtu, kam shumë qef ta ble. Kam frikë se mos ka copyright. Ja, këtu do ndalem, se atje pastaj është Celestiali. Ndalem këtu, mbase ka ndonjë secret kështu. Ja, Galaxy Secret. S'të len këta lërat. S'të len këta. Ja, të largojmë pak këta o guys dhe i marrim. Se janë shumë afër, kam frikë, nuk i marr dot. Tani jo, sa e shpejt mu vlla. Jo, jo. Te ky po edhe mundem. Çik me frikë, po. Morëm, e morëm, e morëm. Duket se e morëm. Okej, iku, kam njëne. Mara, do marr atë brainrot gucin dhe t'ja jam një playeri këtu. Kush shof që është më noobi, marr një lucky block koti, një brainrot good. Do me thënë se secret nuk i jap dot. Ja do marr të brainrot goodin, lucky block brainrot good. Ik mo, se brainrot good do marr. Ja do marr këtë të mirin këtu në mes, ja kam vënë syrin. T'ja dhe në njëri, është Galaxy. Pas të marr atë nuk më intereson fare, do marr një gjë. Tu në secret lucky block për vete. Po zhduk ai. Varet marr këtë secret lucky block, inshallah s'më më zhduket. Intereson për gjërat e tjera dhe mora, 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 now bro. Tamam, mëse është i mirë ky secret lucky block. Tani kështu më se kanë menin e mora. Do marr dhe këtë brainrot gucin. Që t'ja jam në njënit. S'ka në secret lucky block, kështu që bum, kërcejmë poshtë. Kjo video s'besoj do zgjasi shumë, ja 17 minuta. 17-18 minuta. Që u bë? Aha, okej. Shana që kush është më noobi këtu? Ky s'ka fare. Ja jap këtit. Ja jap këtit se s'ka fare. Sa ka hyrë në lojë direkt e brainroti mirë. Qa fatit më jepte mu njeri kështu. Se pranone. 5 minutes. Se di pse. No, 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 vi. Ah, që bëri? Jo, doli fare nga loja. S'kam ku t'ja jap. Ja t'ja jap. Jo, ku t'ja jap. Ja, ja t'ja jap kësaj. Këtë qatë këtë. Mos ik, mos u ngjit, mos u ngjit. O njeri, mos u ngjit. Qa njeri, që ka kjo? O njeri, stop it. Stop it, stop, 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 stop. Qa të bëjmë brainrot good se i marrim direkt se s'kemi një problem. Sa që s'me japin, do të shumë dhe i kundon gjitet. Se e kap direkt. Ndoshta do me ikë të secret i kjo. Ndoshta me bërë unë sot mira vetë, ku di. Pesi se brainrot good sa s'ka kjo. Se një fjani që është Lucky Block very not good. Ke mendon se unë si iki do taj shumë. I, kjo, ku vajti, more? Ah, këtu, stop, stop. Aha. Kjo vika deri te very not good, se të vika. Pse, më së mërzit, ja ta jap unë direkt, e ke gati. Ja t'ja jap, më mbaroj punë, shyqyr e kuptoj. Shyqyr, hik. Ore, me që jemi këtu neve? Ku jemi në njerë? Jemi të Mythic Zone. Unë të menu se ishim të Secret. Aha, qa me një. Ku jemi këtu? Oke. Që kem të tas tre Secret Lucky Blockat. Dy. Py. So, bam. Open. And then, Aura Farm, Aura Farm, Aura Farm. Aura Farm, Aura Farm. Aura Farm, no. 21 milion. 63, 11. Që Aura Farm me këtë 67-in. Në na bo mega pro të kjo loje. Sidomos që tani do marrim edhe mundet marrim në një celestial Lucky Block. Se një celestial vetëm kena. Shumë keq. Okej. No, do vim kështu avash avash që të shem kush është top njëshi. Top Steals. Po unë jam të këtë Steals? Ja, se besoj. S'jam, s'kam bo si Steals në Robuxa. Kita një do marrim në një Secret Lucky Block, do marrim shumë, do më thënë Secret Lucky Block, se? Dhe kur të shumë, dhe kur të bëhet spawn, dhe kur të jepet aty që për një minutë bëhet spawn, në thjesht do ikim e do ta marrim. Kështu kur të kapin këta është super keq. Tani, pse, e patën mendjen shumë shpejt, që më panë. Inshallah s'ikën. Sa jam afruar. Mos. One minute, one minute. Do shkem direkt te celestiali. Se dha që është one minute. Shkoj direkt, inshallah, nuk ka njeri atje sipër. Se po pati është keq. Ndoshta do hap edhe private. Po ishte shumë, gjë 70 Robuxa. A thonë i kam, po është gjim Robuxa shkot. Them se 80 është private serverin në Staberiot. Nuk e di, jam është zgjidhur shumë që s'më është edhe video të Staberioti. Do dhe do mi idheshem, kanë rënë dy gjërat mira. Inshallah se mere njeriu atje afër. Hajde, ku do dali? Inshallah del afër meje. Ku doli? O bo, bo, mu në mes. O bo, bo, mu në mes. E mora, e mora, e mora, inshallah se më godet ky njeriu. Urash për zotin. O, mbaj qik ti o lali, o faleminderit. O faleminderit. Po pse më godet, pse? Maj qika nejti? Bravo. O Samil, bravo të qoftë. Ja i merr lali. Opa, opa, shpejt, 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 shpejt. E kapa më duket. Okej, e kemi marrë, e kemi marrë. Okej, e morëm. Shkojmë zbresim poshtë. Nuk zbresim te kjo, zbresim te kjo, te kjo, te kjo. Mos zbrit atë. Ja zbresim te kjo, s'ka problem. Qa bërë? Ja ngjitëm me pa këtu. E morëm edhe një celestial tjetër Bernot. Inshallah po na bie në një gjë e mirë. Okej. Se di të marrë një Lucky Block Secret. Apo ja. E le varja. E kemi një Lucky Block Celestial. Po të kisha gjithë bazën me Celestial, sa? Këtë do ja bëja gift në njëri kot për qef. S'kam fare shumë Celestiale. Në thënë s'kam fare. Ta ishte Graibusin, të vendos në vend tjetër. Vendos këtë Celestialin. Me këtë po dua Aura Farma, Aura Farma. Të lutem. Të lutem. Job, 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 prap. Dy job, job, atë Celestial. I gjë që të gjithë lekët e ky. Sa të vej, të vej. Është bërë dhe mi që kam, për momentin. Jam mbledh lekët edhe, po bëj çik upgrade speedin. Jo, jo, s'do bëj upgrade speedin. Harrova, do bëj rebirthin. Bëj rebirthin, shka bëj rebirthin. Këtë bazën e kam bë max. Do bëj shumë rebirtha. Mos, po pse e rrita unë këtë? Apo se të. Jo, s'të kanë lekët, harrova. U, harrova fare që nuk të humbin lekët. Si sa gjënë kur këta me lekët që kam më bërë bëri bordh. Ta shikin e 160. Besoj se s'mërziteni sa të bëj çik rebirthsat unë. Që ne? Më duket se e kena. Mos, 170. Kot, lërës bëjmë, nuk bëjmë rebirth sa bo. Ja s'bëjmë mos, s'ka problem. Do ta ndal këtë video. Sepse kaq desha. Sa të merrsha një Celestial Lucky Block. Po, prit, vendosim këtë grajpës me duzin në një vend. Do bëjmë sell brainrotin më kot që kam. Se... Duket se këtë e kam më kotin. Dere më vare. Jo, më pse ta bëj se nuk mund t'ja jap këtij pse më. Po, këtij. Që nga Super Pro. S'kam në mend me e dhënë këtij. Kisha në admin panel ta sidhja këtu këtë vajzën. Ta sidhja këtu të jepja këtë gjën. Po, okej, varja, aj se po japim këtij, s'ka ne. Ku i gjenë celestialat këre? Varja. Ta marri secret është. Kemi se kaq dhe ndali kjo video. Se të ke pëlqyer shumë kjo video dhe bëni sa më shumë like dhe subscribe e ju lutem shtypeni atë butonin like dhe atë butonin subscribe. Se të pëlqyer shumë kjo video, bëni sa më shumë like dhe subscribe dhe.